السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بجنوي مسريال بيوتيت باشكوهورة بي أجريم. صد إن شاء الله تعالى دو تفلاسم ليري ما أوبيومت أبو أنستزيونت. أوبيومت أبو أنستزيونت نوك يبريشين أجريمي نسيان ساسيت ووغل أبو برندوني أنستزيون لوكال. Dhe nëse nuk përmbajnë në vete mjetë ushqyse, pra nëse nuk mbajnë mjetë ushqyse në vete, edhe është në sasi dvogël, atëherë nuk e prish agjërimin. Kur flasim për anestezion lokal, ajo është si kur dikush kon të dentisti ti kontrolloj dhëmbët, apo ti mbushi dhëmbët, apo edhe ti heqi dhëmbët. Dhe anestezioni cili ja jep dentisti nuk ja prish agjërimin. Agjërimi i këti personi është i plot, s'ka nevojë për kompenzim, në qoftë se lëndët e përdorur nga mjeti nëse nuk arrin në fyt. Mirë po, nëse personi bën një operim të madh dhe merr anestezion të plot të trupit, atëherë besimtari këtë dit apo edhe sa dit tjera suni ka agjëruar, du t'i kompenzoj pasit kaloj muaj shejt Ramazan. Po ashtu në lidhje me anestezionet, është edhe humbja e vetdijes. Pra, nëse një personi e humbë vetdin gjatë agjërimit, a i prishet agjërimi? U përgjish Sheikh Bin Bazi, rahimullahu ta'ala, ka thonë, nëse kjo ndodh vetëm për disa orë, a i obligohet të agjëroj, njëjtë sikur personi që fle për disa orë. Për më shumë, humbje e vetdijes kohë pas kohë, ditën ose natën, nuk e shfuqizon obligushmërinë e agjërimit. Allahu e shërof atë. Pra, si përfundim, nëse i bjerë të fik dikujt, për disa momente, atëherë nuk e prish agjërimin. Mirë po, nëse e humbë vetë dijen gjithë ditës, atëherë detyrohet personi aq ditë, sa ka qenë në mos dije, ti kompenzoj, inshallah ta'ala, pas muaj shajt Ramazan. Pra, nëse ka humbë vetë din me ditët tëra, atëherë, këto duhet të zavendësoj, inshallah ta'ala, pas muaj shajt Ramazan. Kjo është përgjigje e Allahu e din më mirë. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.